Realisht jemi të mirë përgatitur, por ajo që duhet të thoja përpara se të nisë vështirësitë e takimit, nuk duhet të bëj këtu thirrje për ndihmë apo kërkesë për ndihmë, por thjesht duhet të thoja që arbitrat janë pak më të vëmendshëm me këto gabimet humane që kanë bërë gjatë këtyre javëve. Këto gabime të vogla humane, në thonjza, bëjnë diferencën përsa i përket takimit. Kështu që shpresoj që mos përsëritin dhe arbitrat të jenë pak më të kujdesshëm gjatë mbarvajtjes së nesërs. Sigurisht që në ndeshje të tillë vështirësitë shtohen, duke marrë parasysh që edhe terreni do jetë i rënduar sepse shirat nuk po na lejojnë që të bësh një futboll më të mirë. Gjithsesi, ne do të jemi të kujdesshëm gjatë 90 minutave, duke dhënë shpirtin fush, duke dhënë çdo lojtar maksimumin gjatë këtyre 90 minutave dhe shpresojmë që të shënojmë një gol sa më shpejt të mundur. Dhe kam shumë besim që në ndeshjen me Flamurtarin skuadra do të shënojë. Në kualifikimin i mundshëm në kupë mund të jepën avantazhin për vazhdimsinë e skuadrës, për ecurinë e saj. Matematikisht nuk ka mbaruar akoma, por është larg titulli kampion dhe ne do të shënojmë kupën. Prandaj edhe duhet të fokusohemi fort dhe të jemi shumë të bindim në fushë, të futim nesër për të kualifikuar në këtë ndeshje. Çani do të kthehet në skuadër vetëm kur të jetë gati të kalojë fizikisht të gjitha testet apo ngarkesat e larta me skuadrën.